Fshati Livaqepërm, gjendet në joglindje të qytetit të Gjilanit. Ky fshat është i tipit të shpërndar dhe banorët e ti jetojnë në lagje si qendra e fshatit, Jabuqët, Kepët, Lagjeri, Muaqyrve dhe Jasharët. Në këtë fshat jetojnë 4 komunitete si e Shqiptar, Serb, Turk dhe Zvicran. Këto komunitete jetojnë në harmoninë ndërmjet tyre. Në fshatin ton ndodhet objekti i shkollës fillore dhe të mesme të ulët, Vatra e Diturisë. Komuniteti shqiptar, turk dhe zviceran mësojnë së bashku në këtë objekt shkollor dhe në klasat të përzierë. Kjo shkollë ka rreth 360 nxënës, prej tyre 10 nxënës janë turq, 2 janë zviceran, kurse nxënësit serb ndjekin mësimet në objektin shkollor të veçantë në lagjen e tyre. Në fshat, 4 vite më parë, erdhi të jetoj familja Trasel nga Zvicra. Fëmijët e tyre vjojnë mësimet së bashku me komitetin shqiptar. Na jetojmë këtu një vend të uj edhe për mu një sa më mirë mendoj së është shumë i rëndësishmë më adaptu me rrethanat. Edhe sidomos edhe për fëmijët e kur shkojnë në shkollë, mesojnë mas pari, mesojnë quhen, është edhe pyetja e socializimit, domethënë që adaptojnë sa më mirë me kulturën, me quhen, qenë shok në klasat e edhe për këtë. Për neve si prindë ka qenë shumë e rëndësi që edhe fëmijët të mund shkojnë në shkollë këtu. Halo, halo i shumë mirë. Kina që në këtë në zërë. Ky është Miha, i cili ndjek mësimet në klasën e dytë në shkollën fillore Vatra e Diturisë. Është nxënës i sjellshëm dhe gjuhën shqipe e ka përvetësuar mirë. Gjithashtu, ka lënë shumë mirë me moshatarët e tij shqiptarë. Unë kaluam shumë mirë me fëmijën me nxënësin në klasën time. Na nuk rrokmi, nuk kena probleme, ata më respektojnë dhe nuk rrejna. Kaluam shumë mirë. Shoku i bankës është Blert Jakupi, i cili po ashtu është nxënës i shkëlqyeshëm. Jeta shkollore e tij është më ndryshe se disa moshatarëve të tij, nga sa ai shoqërohet me shokë që nuk i përket nacionalitetit të tij. Por ai ka lënë ditën për mrekulli me shokun e tij zviceran. Me Miha kaloj mirë, nuk rrimi, e respektoj si nxënësit e tij. Në shkollën tonë mësojnë edhe nxënësit e komunitetit turk. Edhe ky komunitet ka raporte të mira me nxënësit shqiptar. Merhaba, Benim Adım Dümet, soy adım Cümşiti. Kale şumir menzon se çiftar, nuk kam asnjë problem. Edhe pse nxënësit e komunitetit serb mësojnë në shkolla të veçanta me ata shqiptar, marrëdhëniet e tyre me fëmijët shqiptar janë të mira. Aktivitetet e lira ata i kryejnë së bashku. Po ne jemi vë srbë. Ne jemi këo srbi, ova deca naša mala igraju fudbal sa i tako družimo se. Ovdje nam je škola blizu, sred selo. Edhe pse nuk mësojmë në një shkollë, pas mësimit krijojmë aktivitete të ndryshme, sidomos për tinde. Diversitetet kulturore respektohen shumë në shkollën tonë, pavarësisht se nga vijnë nxënësit e kësaj shkolle. Në anën tjetër, edhe shkolla ka krijuar kushte për pranimin e diversiteteve kulturore. Në shkollën tonë, Vatra e Diturisë në Levostepën, jam të krijuara kushtet për rrëvimin e mësimit të rregull për të gjithë fëmijët të cilët janë të paraparë me legjë të vijojnë mësimet. Mësimi është i obliguar prej klasës së parë deri në klasën e nëntë dhe këtu mësimet i vijojnë edhe mësimdhënësit shqiptar, por edhe nxënësit e komunitetit tjetër. Ati zviceran të cilët jetojnë në Kosovë, por pritet që në të ardhmen në shkollën tonë të jenë të pranishëm edhe nxënësit e komunitetit serb, por ditë më shumë ka bashkëpunim në mes të fëmijëve të komunitetit shqiptar dhe ati serb, dhe ata parashtrojnë disa kushte për ardhjen në shkollë, për shembull ndër rregullimin e fushës sportit e gjëra të tjera. Gjithashtu në shkollën tonë një numër janë të përfshirë një numër i nxënësve të komunitetit turk të cilët të zhvillojnë aktivitete në mësimore në këtë shkollë, por të gjitha janë të paraparë edhe me legjë edhe me drejtat ndërkombëtare, secili fëmijë i moshës
se parakohet për vijimin e shkollës prej moshës 6 vjeçare deri në moshën 15 vjeçare edhe me leg është i obliguar të ndjek mësimet, ku edhe ligje e parashef se nëse ndonjë prind e pengon në ardhjen e fëmijëve në shkollë të kësaj kategorie, atëherë ata sankcionohen edhe me leg. Por për fat të mirë, në shkollën tonë, deri sot nuk kemi ndonjë ndërprerje të mësimit, po të gjithë prind janë të interesuar që fëmijët e tyre të vinë sa më të përgatitur dhe të arrijnë që sa më mirë të përgatiten për jetë. Diversitete kulturore kemi edhe në stafin e mësimdhënësve, ku brenda këti stafi kemi edhe një mësimdhënës të mësimit klasor nga komuniteti turk, që i jep mësimdhënësve shqiptarë. Merhaba, përshëndetje, pranë këtë shkollën turk, fare mësimdhënës edhe mësimdhënës turk, po nërta edhe unë jam prasi komuniteti turk që përre këtë shkollë, marrëdhënie drejt ligja shumë në nivel, edhe me knasi e thamë që pra niveli i shëshërisë është shumë i knaqëm. Si me drejtorin, si me kolegët është shumë në nivel të duhur, e këtë shkollën tonë. Respektimi i diversiteteve korespondon me respektimin e drejtave të fëmijëve, që shkolla jonë plotëson dokumentet dhe konventat ndërkombëtare për të drejtat e fëmijëve. Në shkollën tonë zbatohen dokumentet ndërkombëtare siç janë deklarata e përgjithshme mbi të drejtat e njerëzit, që është miratuar në 10 dhjetor numerancën e 48 dhe konventa për të drejtat e fëmijëve e miratuar në 20 dhjetor numerancën e 89. Duke i zbatuar këto dokumente, respektohet edhe diversiteti që është i pranueshëm në mesin tonë. Përveç dallimeve kulturore, fshati jonë ka edhe dallime të tjera. Përveç dallimeve etnike, kemi edhe dallime fetare. Diversiteti fetar përbëhet prej tri komuniteteve: musliman, ortodoks dhe protestan. Edhe pse i takojnë feve të ndryshme, jetojnë së bashku duke respektuar besimin fetar të njëri tjetrit. Bashkëmoshatarët e me asnjëherë nuk kanë pasur probleme të tilla. Ata vazhdojnë të respektojnë besimin e tyre si çështje personale. Një fshat i përzier me shumë komunitete e kultura të ndryshme, me një shkollë të përbashkët, jetojnë duke respektuar njëri tjetrin dhe pa probleme.